Kur kriza energjetike në fund të vitit 2021 u bë e dukshme, qeveria shqiptare ndërmori një iniciativë për të marrë me qira kapacitete termike që do të prodhonin energji me naftë. Si rezultat i kësaj procedure, në vjeshtën e vitit 2022 në Vlorë u vendosën 2 termocentrale lundruese, të njohura si 2 tigra. Në atë periudhë, ky vendim justifikohej nga rritja e ndjeshme e çmimeve të energjisë, të cilat në gusht 2022 arritën nivele rekord. Megjithatë, me kalimin e kohës dhe zbutjen e krizës, këto termocentrale nuk u shfrytzuan plotësisht dhe nuk arritën të arsyetonin kostot e larta, që kapin miliona euro dhe mbeten të paqarta në mënyrë zyrtare. Sipas të dhënave të entit rregullator të energjisë, gjatë vitit 2025 ato prodhuan vetëm 77.000 megavator, që përbën rreth 1% të prodhimit të përgjithshëm vendas prej 7.44 milion megavator. Këto asete administrohen nga Keshi, i cili zotëron edhe hidrocentralet e kaskadës së Drinit, tecin e Vlorës dhe impiantin fotovoltaik Qyrsaq. Kapaciteti total i instaluar i Keshit arrin rreth 1.5663 megawatt, ku pjesën më të madhe e zën hidrocentralet. Ndërkohë, prodhimi nga termocentralet mbetet i kushtueshëm krahasuar me burimet e tjera. Për vitin 2023 ishte parashikuar një kosto prej 165 milion euro për prodhimin e energjisë nga këto njësi, me një çmim prej 185 euro megavator, por ky skenar nuk u realizua. Ndërkohë, kostot e qiras dhe mirëmbajtjes janë rritur, duke qenë se afati i qëndrimit të tyre në Vlorë është tejkaluar.